Dëgjoj. Dje kishte një status aleksoros dhe thoshte me vllahun tim me Dirama. Është këtë okay, këtë normal. Nuk e kontestoj, domethënë, dhe nuk e përqendroj në mënyrë kategorike, përkundrazi e konsideroj një gjë të zakonshme. Po kështu, zoti Vuçiç, kur i adresohet zotit Rama në tetorin e vitit kaluar, madje në një mbrëmje informale të 24 kryetarëve të shteteve të Evropës në Pragë, ka thënë shprehje shu. Ka 17 vjet që nuk flasim dhe nuk merremi vesh me Prishtinën, por ama me vllahun tim binjak, zotin Rama, merremi vesh për gjithçka dhe diskutojmë për gjithçka dhe merremi vesh për çdo gjë. Këtë më ka thënë personi që ka qenë natë më ramë informale. Një nga. Ata 24. E ka dëgju me veshtë vetë. Por, çfarë duhet të them me këtë? Kemi një raport vllazërie. Ka dy lloj vllazërish. Vllazëri gjaku dhe vllazëri... Interesash. Jo. Vllazëri misionesh, vllazëri projektesh, vllazëri, si thosh, të cilat i bashkojnë njerëzit në një kaos të caktuar. Tani mbetet që këta janë vëllezër në një kaos të caktuar. Unë bëjë një llogari. Kauza e Vuçiçit është kauza e Kosovës? Absolutisht jo. Atëherë vllazëria midis Vuçiçit dhe Ramës është një vllazëri e kauzës dhe jo e gjakut? Po, sepse dy janë, nuk ka shans tjetër të jesh vlla. Derisa është një vllazëri e kauzës, atëherë del që zoti Rama është në kauzën e Vuçiçit, ashtu si edhe Sorosi. Në këtë kuptim, unë këm bërë një lloj analize në mendjen time dhe them që zoti Rama nuk përfaqëson interesat e Kosovës, por përkundrazi nuk le moment pa dhamë mram e ndoqa live në BBC, intervistën në BBC. Asë një herë të vetme nuk e përmendi Vuçiçin. Edhe një pyetje që i bëri gazetarja për provokimet e Serbis, tha, po ishin ato provokimet, tha, por ishte, tha, gabimi i Kurtit që dërgoj, tha, kryetar të komunave në zyra bosh, dhe për t'ju shërby një populli që nuk do t'i shërbej.